Zonja e zotëri, mirëmëngjes, në këtë hapësirë informative këtu në A2 CNN do të ndiqni. Presidenti Meta afirmosi publikisht anullimin e 30 qershorit si datë për zhvillimin e zgjedhjeve vendore. Kreu i shtetit nuk dha një datë të re, duke u dhënë kohë palëve për bisedime. Partia Socialiste nisi procedurat për shkarkimin e presidentit e Republikës pas mbledhjes së firmave. Është sot konferenca e kryetarëve, po luajmë bllofin, tha Lulzim Basha, nuk ka as shkarkim presidenti dhe as zgjedhje më 30 qershor, sipas liderit të opozitës. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendos të vijojë me përgatitjen e procesit zgjedhor pavarësisht anullimit të datës së zgjedhjeve nga presidenti Meta. Kryetari Klement Zguri tha se dekreti i presidentit duhet respektuar, por antarët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve e cilësuan si të pavlefshëm. Ju përshëndes nga Ditari orës 9 këtu në A2 CNN, ku ndër të tjera do të ndiqni. Shtëpia e Bardhë bën thirrje për njohje reciproke mes Kosovës dhe Serbisë në një deklaratë me rastin e 20 vjetorit të operacionit të NATO-s në Kosovë. Washingtoni kërkon palëve të lënë më njanë retorikën provokuese dhe të punojnë për një marrëveshje gjithëpërfshirëse. Kombëtarja shqiptare është gati për sfidën e radhës në eliminatoret e Euro 2020, ku do të përballet me Moldavin. Trajneri i reja thotë, nëse i fitojmë të gjitha ndeshjet, kemi shans të bëjmë diçka të mirë në grup. Rezultati historik për Kosovën, që mundi 3-2 me përmbysje Bullgarinë në eliminatoret e Evropianit. Përfaqësuesja Dardane rrit ndjeshëm shanset për kualifikim në grupin A, ndërkohë që nuk njeh humbje prej 14 takimesh radhazi. Të ruhet e drejta kushtetuese shqiptarëve për të votuar është reagimi i Komisionit Evropian përmes zëdhënëses Maja Koçiančić. Klementina Cenkollari kërkoi një reagim zyrtar nga Brukseli, ndërsa Komisioni ka vetëm pak ditë që ka rekomanduar hapjen e negociatave të antarësimit me Shqipërinë, ndërsa në raportin e progresit kriza politike thuajse nuk përmendej. Raporterja e A2 CNN është në një komunikim me ne për të na dhënë të tjera detaje. Klementina, mirëmëngjes, përshëndes. Atëherë, kur zonja Koçiančić bën këtë deklaratë, e ka për datën 30 qershor, e komentoi ajo ndërkohë vendimin e presidentit Meta për të anulluar datën e zgjedhjeve? Pyetjet që unë i kam adresuar zëdhënëses së Komisionit Evropian Maja Koçiančić, pyetja ishte direkte se si e konsideronte Bashkimi Evropian pikërisht shtyrjen e datës së zgjedhjeve nga presidenti i Republikës, por në përgjigjen që zonja Koçiančić i dha A2 CNN mungon një përgjigje direkte për 30 qershorin, por vije teksti tek respektimi i nevojës për të drejtën kushtetuese të shqiptarëve për të zgjedhur. Pra sipas saj duhet respektuar drejta kushtetuese e qytetarëve të Shqipërisë për të zgjedhur. Thirrja sërish për dialog mes palëve politike për të tejkaluar këtë ngërç politik. Një thirrje e cila ishte në të njëjtën linjë, duhet thënë, edhe me OSBE-n. Por duhet thënë se në deklaratën e zonjës Koçiančić, në përgjigjet që ajo dërgoi A2 CNN, rikthehen edhe një herë kritikat ndaj opozitës, vendimit të saj për të dalë jashtë kuvendit dhe theksohet gjithashtu se tashmë parlamenti është funksional. Megjithatë, apeli për çdo parti politike në Shqipëri është të ulen dhe të dialogojnë në të mirë të vendit dhe në interes të shqiptarëve. Ndërkohë, Klea, kryeministri Edi Rama sot është në Bruksel, ku pritet të takojë në fund të mandatit të tij edhe presidentin e Komisionit Evropian, Jean-Claude Juncker. A dihen më tej detajet e agjendës kryeministrit? Ka qenë një vizitë e planifikuar më herët Arlind. Takimi më i rëndësishëm padyshim është ky me presidentin e Komisionit Evropian, ku pritet që të vinë fakt edhe mesazhet finale sa i përket vendimit të pritshëm të Këshillit të Ministrave të Bashkimit Evropian për sa i përket hapjes së negociatave për Shqipërinë drejt Unionit, po ashtu thuhet burimet flasin pra edhe për një vizitë të mëtejshme të kryeministrit Edi Rama në Berlin.
janë një seri takimesh në fakt që qeveria shqiptare po i ndërmerr kryeministri, po ashtu edhe ministri i jashtëm në detyrë gjatë këtyre ditëve të fundit janë angazhuar për të pasur takime në një përpjekje për le të themi për të marrë sa më shumë reagime pozitive të cilat do të përktheheshin në vendime pozitive për sa i përket vendimarrjes pra të Këshillit të Ministrave të Bashkimit Evropian për hapjen e negociatave për Shqipërinë drejt Unionit. Edhe pse deri tani vendet skeptike nuk mungojnë. Për të rikthyer në vend, Klementina, kryesia e Partisë Demokratike mbrëm ka vendosur krijimin e një strukture të posaçme në rreth të quajtur Aleanca Kombëtare për mbrojtjen e demokracisë, por ndërkohë nuk kemi një datë të re për një protestë tjetër kombëtare. Cila është domethënia e kësaj dhe çfarë pritet sot në Selim Blu? Po Arlind, është një ftesë që i bëhet kryesisht intelektualëve, por edhe qytetarëve të thjeshtë për të bashkuar, për të qenë pjesë të kësaj aleance. Fokusi është që t'i bëhet mendje shqiptarëve se cilat janë rreziqet që po i kanosen nga qeveria aktuale e demokracisë dhe lirisë për të zgjedhur për shqiptarët. Është një, le të themi, një element ky i shtuar i aksionit opozitar, krahas edhe protestave që po zhvillon sigurisht opozita e bashkuar tashmë prej muajit shkurt. Me të drejtë ju përmendet faktin se nuk kemi një datë për protestën e ardhshme. Ditën e dieshme zoti Lulzim Basha ka takuar aleantët e Partisë Demokratike dhe më pas ka thirrur mbledhjen e kryesisë. Gjatë ditës së sotme ai do të takojë kolegjin e kryetarëve, pra kryetarët e degëve të Partisë Demokratike, sikurse dhe ish grupin parlamentar të Partisë Demokratike, nga ku pritet që të finalizohen hapat e radhës që do të ndërmarr opozita dhe me shumë gjallës do të kemi edhe datën e radhës për protestën. Kujtojmë që edhe në mbyllje të protestës së fundit zoti Lulzim Basha i kërkoi demokratëve dhe mbështetësve të Partisë Demokratike që ishin në Selim Blu në ato momente që të ishin gjatë gjithë kohës në gatishmëri për t'u përgjigjur, për t'u mbledhur, për t'u buar në emër të mbrojtjes së lirisë së votës, siç tha zoti Lulzim Basha. Klementina Cenkollari, unë të falenderoj për këtë komunikim të drejtë për drejtë. Mëngjesin e dieshëm erdhi vendimi i presidentit Ilir Meta për të shfuqizuar dekretimin e zgjedhjeve lokale të 30 qershorit. Në kushtet aktuale, ku të dyja palët nuk gjejnë gjuhën e dialogut për të zgjidhur krizën, Meta tha se është i detyruar të ndërhyjë për të shmangur një konflikt të mëtejshëm civil. Presidenti nuk dha një datë të re zgjedhjesh. Ndjekim edhe një herë argumentat e kreut të shtetit. Presidenti i Republikës Ilir Meta shfuqizoi dekretin për mbajtjen e zgjedhjeve lokale në 30 qershor. Firmën mbi dekret e hodhi publikisht. Dekretin e tregoi para kamerave si trofe dhe e vulosi duke bërë simbolin e shqiponjës. Firma u parapri nga një komunikim prej 42 minutash e presidentit, i cili legjitimoi me argumenta kushtetues vendimin për anullimin e zgjedhjeve. Në kushtet aktuale, anullimi i zgjedhjeve është mjeti vetëm emergjent për zgjidhjen e krizës së rëndë politike dhe parandalimin e një përshkallëcimi të pakontrolluar të saj. Vendimin tha se kishte marrë në cilësinë e përfaqësuesit të unitetit të popullit, bazuar në rrezikun real se 30 qershori po shkonte drejt konfliktit social, pasi palët politike kanë refuzuar çdo mundësi dialogu. Presidenti i Republikës, siç ka parashtruar më sipër, edhe pse është angazhuar për të krijuar një klim dialogu ndërmjet tyre, sërish ka vënë se palët kanë vazhduar thellimin e mëtejshëm të këtyre dallimeve. Zhvillimi i zgjedhjeve në kushtet e një situate tensionuar politike mund të sjellë si pasojë jo vetëm mos pjesëmarrje në zgjedhje të rreth gjysmës votuesve, por krijon rrezikun e një konflikti civil. Pa opozitën, thot Meta, procesi zgjedhor do të ishte fars dhe jo demokratik. Kjo situatë bëhet edhe më absurde, referuar faktit që për këto zgjedhje në më shumë se në gjysmën e njësive të qeverisjes vendore konkuron vetëm një kandidat për të zgjedhur si kryetar bashkie, ndërkohë që për pjesën tjetër konkurohet me kandidat propozuar nga një forcë politike e regjistruar në minutat e fundit në sistemin gjyqësor dhe regjistruar pranë KQZ-s përtej afateve ligjore. Kjo gjë tregon qartë se ky proces zgjedhor është fiktiv dhe fars. Kreu i shtetit i kujtoi qeverisë përgjegjësinë që kanë për organizimin e zgjedhjeve, ndërsa e akuzoi se po tenton të kapë institucionet. Përballë paralajmërimit të kryeministrit Edi Rama se zgjedhjet do të mbahen në 30 qershor, përgjigjja e Metës ishte e qartë. Sipas kushtetutës,
pa patur një datë të caktuar nga Presidenti i Republikës, zgjedhjet e përgjithshme apo zgjedhjet për organet e qeverisjes vendore nuk mund të zhvillohen në Republikën e Shqipërisë. Presidenti tha se data e ardhshme e zgjedhjeve do të përcaktohet me dakordsi të palëve politike. Për këtë kërkoi që jo vetëm aktorët vendas, por edhe ata ndërkombëtar të angazhohen për të gjetur një zgjidhje për krizën politike në vend. Kryesia e Partisë Socialiste vendosi të nisë të enjte në parlament procedurat për shkarkimin e presidentit Ilir Meta. Presidenti ka bërë një ndërhyrje brutale antikushtetuese duke anulluar datën e zgjedhjeve të 30 qershorit sipas Partisë Socialiste, e cila nisi menjëherë mbledhjen e firmave. Në më pak se 30 minuta, Kryesia e Partisë Socialiste vendosi të nisë procedurat në parlament për shkarkimin e presidentit të Republikës, pas vendimit të tij për të anulluar zgjedhjet vendore të 30 qershorit. Ne, si Kryesia e Partisë Socialiste, mendojmë që Ilir Meta e ka humbur të drejtën për të qëndruar në atë pozicion dhe sigurisht Parlamenti i Shqipërisë do filloj procedurën e shkarkimit të Ilir Metës nga pozicioni i presidentit të Republikës. Do nis menjëherë në seancën parlamentare të enjtes, ku të gjitha argumentat do shtjellohen plotësisht. Mazhoranca e cilësoi një sulm brutal vendimin e presidentit për të shfuqizuar 30 qershorin, datë në të cilën ai vetë kishte dekretuar më parë zhvillimin e zgjedhjeve vendore. Ilir Meta ka sulmuar brutalisht Republikën dhe ka shpikur një institucion që nuk ekziston në asnjë vend të botës, në asnjë kushtetut dhe aq më pak këtu të quajtur dekretim. Sigurisht ky debat do t'i përmbledh të gjithë argumentat tonë dhe patjetër që në fund do t'i takoj kolegjit zgjedhor apo Komisioni Qendror të Zgjedhjeve ta shqyrtoj nga pamja juridike. Për të shprehur kundërshtinë e tyre ndaj presidentit, socialistët do të zhvillojnë një debat të gjatë të enjte në parlament, ku pritet të rendisin dhe argumentet mbi të cilat gjykojnë se kreu i shtetit ka shkelur kushtetutën. Kryesocialisti Rama ka njoftuar kryesinë se në fund të debatit në seancë do të miratohet edhe një rezolut për shkarkimin e Metës, duke vendosur kështu parlamentin përballë presidentit. Për shkarkimin e tij nevojiten 94 vota, që socialistët nuk i kanë të vetëm, por cilido qoftë votimi, pa vendimin final të gjykatës kushtetuese, presidenti mbetet në detyrë. Sigurisht do t'i takoj gjykatës kushtetuese në fund, ashtu siç edhe ligji e parashikon, po kjo nuk na heq neve të drejtën për të filluar procesin e shkarkimit të Ilir Metës. Faleminderit shumë. Në 30 qershor do të ketë zgjedhje në Republikën e Shqipërisë. Data është 30 qershor. Vendimi i presidentit ishte i pritshëm, ka thënë Rama para kupolës socialiste. A2 CNN mësoi se kryeministri ka theksuar se Shqipëria është republikë parlamentare, jo presidenciale. Asgjë nuk na ndal të vjojmë përpara me 30 qershorin, ka përsëritur ai, duke kërkuar që socialistët të mbajnë fokusin te data e përcaktuar më herët nga presidenti. Partia Socialiste po luan bllofin, deklaroi kreu i opozitës Lulzim Basha, sipas të cilit nuk do të ketë as shkarkim të presidentit dhe as zgjedhje më 30 qershor. Basha vlerësoi veprimin e presidentit, gjykimin për të cilin do mund të jepte vetëm gjykata kushtetuese. Lulzim Basha është i sigurt se nuk do të ketë zgjedhje në 30 qershor, as presidenti nuk do të shkarkohet. Me dy përbetime që ai as nuk i mban dot dhe as nuk ka interes t'i provoj. Ai po përbetohet se do t'i mbajë zgjedhjet edhe pa dekret presidencial, edhe pa pjesëmarrje politike. Ai po përbetohet gjithashtu se do të nisë procedurat për shkarkimin e presidentit. Janë të dyja blofe dhe zhurmë me qëllim shpërqendrimin e vëmendjes tuaj. E gjithë kjo lëvizje maxhorancës ka një motiv sipas kreut PD-s. Edi Rama nuk do që të flitet për krimin, drogën dhe vjedhjet e tij të përditshme, që të harrohet fakti se Astrid Avdylaj është de facto kryetari i Partisë Socialiste në Durrës, kryebashkiaku i Durrësit, kryepolici, kryedoganieri dhe kryetatimori. Para mbledhjes me aleatët dhe kryesinë e partisë, Basha tha se mbështet dekretin e presidentit, por nuk e komenton atë. I vetmi institucion që mund ta bëjë këtë është gjykata kushtetuese sipas tij. Se në kushtet e sotme nuk ka asnjë mundësi që vullneti i popullit të diktoj parlamentin dhe qeverisjen përmes zgjedhjeve
të lira dhe të ndershme. As me 30 qershor, as me 30 korrik, as me 30 gusht. Ashtu si në çdo fjalim të këtyre kohërave protestash, edhe ky i fundit u mbyll me premtimin e kreut PD-s se nuk do të ketë tërheqje nga betejë për largimin e Edi Ramës. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve e cilësoi të pavlefshëm, abuziv dhe jashtë kompetencave të presidentit zhdekretimin e zgjedhjeve. Sipas nënkryetarit Denar Biba, Meta e la vendin pa datë zgjedhjesh. Kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Klement Zguri ishte kundër dhe braktisi mbledhjen. Dekreti i presidentit Meta për të zhdekretuar 30 qershorin mbërritjen e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve rreth mesditës. Mbledhja e paralajmëruar për orën 12 u shtyr në orën 14. Kryetari i KQZ-s Klement Zguri tregoi që në krye të herës arsyet sepse nuk mund të drejtonte tryezën e mbledhjes së sotme të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Pas tyre, ai u largua. Duhet i bindemi një produkti të tillë, një dekreti. Për mua, dekreti i presidentit është detyrues dhe më duhet që të respektoj vullnetin e tij. Unë jam i detyruar të qohem. Faleminderit zoti Zguri. Por shumica në KQZ vendosi se dekreti i presidentit Meta për të zhdekretuar datën e zgjedhjeve vendore të 30 qershorit është një akt i pavlefshëm dhe nuk mund të merret parasysh. Ky dekret i dytë, i cili shfuqizon dekretin e nëntorit për zhvillimin e zgjedhjeve në datën 30 qershor, është një akt administrativ absolutisht i pavlefshëm. Praktikisht, duke shfuqizuar sot vendimin e nëntorit, dekretin e nëntorit, Shqipëria është pa një datë zgjedhjesh. Nuk parashikon një kompetencë të tillë të presidentit. Do të shkonim në një abuzivizëm. Vazhdojmë për të garantuar zhvillimin e këtyre zgjedhjeve në datë 30 qershor. Në studion tonë është bashkuar Enkelet Alibeaj për të biseduar për aktualitetin politik. Zoti Alibeaj është jurist dhe ish deputet i Partisë Demokratike. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën. Zoti Alibeaj, të ruhet e drejta kushtetuese e qytetarëve shqiptar për të votuar është një deklaratë e dhënë për televizionin tonë nga Maja Koçiançiç gjatë ditës së djeshme. Si e lexoni këtë deklaratë? I referohet 30 qershorit? Nuk kam zakon që të komentoj deklaratat e ndërkombëtarëve, aq më tepër që janë jo më në detyrë tashme, po në këtë rast jam dakord. Do duhet ruajtur e drejta e qytetarëve për të zgjedhur. Dhe në fakt i gjithë kjo vorbull që ka ndodhur të spaku 3 muaj apo 4 muaj më parë, me aktin e parë të djegjes mandateve tona, me protestat, me kërkesat e ripërsëritura për proces të rregullt ligjor, të qetë, e të ndershëm për të votuar, me dënimin e bandave dhe krimit për cilët ka përdorur Edi Rama në 2017. Të gjitha këtë kam pasur qëllim. Në sintezë, gjithçka ka për qëllim krimin e kushteve që qytetari shqiptar të ketë mundësinë që vullnetin e tij ta formojë jashtë presionit, jashtë dhunës, jashtë frikës, jashtë shantazhit, jashtë blerjes. Pra, kjo është hapi parë dhe e dyta pastaj është që të ketë të drejtën të zgjedhë në kuptimin e parë të fjalës, të ketë disa alternativa politike, maj, djathtë, qendër, të gjelbër. Pra, kjo është historia, besoj që edhe zonja që ju e citoni, do duhet këtë pasur në mendje. Çdo situatë tjetër, që nuk i ka këto element, ku gjysmë e opozitës, siç jemi ne tashmë, nuk jemi në zgjedhje, ku administrata zgjedhore është e përgjysmuar, dini fare mirë që komisionerët tanë as nuk u qasën në dyert e KQZ-s, asaj palo KQZ-je, ku kartat e identitetit janë skaduara 1.400.000, ku listat e gjendjes civile janë të paqarta, ku ato të listat zgjedhore janë të paqarta, ku çdo gjë është duke u administruar vetëm nga një parti, që është pushtet, e cila kërkon të bëj zgjedhje moniste si këtu e 30 vite më parë, unë besoj ta ketë pasur fjalën kjo zonjë për këtë lloj situate. Ndërkohë, akti i djeshëm, po i quaj, i presidentit të Republikës, i cili është totalisht kushtetues, po te i kësaj, sepse ky është një diskutim juridik, më mirë të bëj një diskutim moral politik dhe të interesit publik. Akti ishte, po besoj është ende, një mundësi e mirë që të relaksohet klima politike, të relaksohet tensioni social. Ne kemi sot një shoqëri e cila është në tension të plot social, gati për eksplodim.
që mund të shkojë deri në përplasje civile. Dhe besoj që mendjet e ftohta politike ta përqafojnë dhe ta gjejnë si një mundësi të mirë që të japin zgjidhje kësaj situatës pikërisht për të bërë këtë gjë, që qytetarët shqiptar të votojnë të lirë e të qetë. Po, veprimi i presidentit duket se solli një tjetër krizë shtuar asaj që ishte ekzistuese. Pra, kemi zotin Meta që dekreton 30 qershorin, krijohet një përplasje midis institucionit të presidencës dhe mazhorancës, po ndërkohë ka patur dhe një reagim nga përfaqësuesit e mazhorancës dhe në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për të vazhduar me 30 qershorin dhe duket sikur po shihet dhe mundësia për dërgimin e aktit në gjykatën administrative. Atëherë, ka një tension, thatë ju, midis presidentit, nga njëra anë, mazhorancës. Në fakt, mazhoranca është një emër. Që tashmë ka nisur me veprimet për shkarkimin e presidentit. Do ta shohim atë. Sepse unë kam dyshimet e mia që s'kam për të filluar, por gjithsesi kjo është për tu parë. Pra jo thotë ka një tension midis presidentit edhe mazhorancës. Në fakt një emër është, pavarësisht se del fytyra e Spiropalit apo dikujt tjetër, është Edi Rama. Ka një tension midis presidentit dhe kryeministit, ti që ka uzurpuar vendin, po, ka qenë gjithmonë. Ka një tension midis presidentit dhe KQZ-s, nuk është tension, po gjithsesi pam një shfaqje të shëmtuar ku 4 kamikaz, që në fakt është fytyra e vërtetë e Edi Ramës, kanë uzurpuar pa të drejtë edhe ata 2 prej tyre të paktën vendet në KQZ. Pra dua të them këtë gjë që po, ka një tension. Ka një tension që ka vetëm një aktor, dhe ky aktor është Edi Rama. Është ai i cili është generatori i krizës në thelbin e saj, te procesi zgjedhor i 2017-s. Dhe mani mend, nuk do dua ti përsëris, po mani mend që banda e këtyre Abdylave, si thoshte, që të bëjmë një 10-0 ne që të kënaqet ai. Frymëzimi vinte pikërisht nga ky njeri, nga kryeministri. Është ky njeri i cili na hoqi të gjithëve mundësinë, jo vetëm ne si opozitë, po publiku shqiptar, që të merrnin vesh, po si është e vërteta, sepse shkatroi sistemin e prokurorisë. Po të kishim sot një prokurori jo politike, minimalisht do të kishte hetuar, nuk po them do të kishte çuar në burg, do të kishte hetuar, nga hetimi do të kishte marrë vesh sa është vjedhur, ku është vjedhur, sa 10-0 ka qenë shpërndar në gjithë Durrësin, për të kuptuar realisht se sa i rënd është krimi elektoral, që ne themi është vërtet shumë i rënd. E jo vetëm kaq, po sot nuk kemi një gjykatë kushtetuese. Ja, sot nuk kemi gjykatë, na duhet gjykata kushtetuese. Ishte ky ai i cili me të madhe propagandoi më mirë bosh, djepi bosh se sa shejtani brenda. Sipas këtij, në fakt ja pra që u dashka që Republika të ketë gjitha dimensionet e saj. Po, ky është generatori, shkaktari dhe njeriu i cili do të duhet, besoj unë, e mban ende të fort krizën sepse ka interesat e veta. Interesat e veta sepse eventualisht e kuptoj hallin e tij. Eventualisht largimi i tij si kryeministër, ai nuk do të jetë më as në krye të Partisë Socialiste, po besoj që ka një destin të faremirt përcaktuar që është destini i sistemit penitenciar. Kuptoj edhe këtë lloj arrogancë dhe arbitrariteti edhe në këto momente. Sigurisht që kjo është një histori e tij private, historia e tij, raporti i tij me ligjin, histori private. Ne flasim për historinë dhe raportin me interesin publik. Presidenti i Republikës ka ushtruar një të drejtë kushtetuese të vetëm. Por mbi të gjitha duhet kuptuar që është një mundësi që ja ka dhënë këtij, që nuk e meritonte në fakt, po ja ka dhënë një mundësi këtij të rikthehet edhe ky nga marrëzia e vet politike, të rikthehet në truallin e objektivitetit dhe thellësisë politike. Për të gjetur një datë të zgjedhjeve presidenti, sepse ekziston mundësia që ju mos uleni. E ka dhënë. Si e ka dhënë? Nuk jam duke, e ka dhënë. Presidenti i Republikës ka thënë këtë gjë. Nëse nuk arrihet një marrëveshje për zgjidhjen e krizës, mbetemi pa një datë zgjedhjesh? Atëherë, presidenti ka thënë këtë gjë. Anulloj datën 30, zgjedhje do ketë, gjithmonë. Kemi të qartë. Zgjedhje do ketë. Anulloj datën 30 sepse ka një rrezik potencial për të çuar vendin në përplasje civile. Jo vetëm kaq, por se zgjedhje moniste s'mund të ketë. Dhe ai s'mund të jetë dëshmitar i rikthimit të Shqipërisë mas 30 viteve në kohën e Enver Hoxhës Ramizalis. Besoj që ky është një, për ata të cilët e mbajnë mend, është besoj një motiv i fort moral për çdo që do duhet ta merrte këtë lloj akti. Dhe ka thënë, zgjidhni këtë situatë, caktoni edhe datën. Zgjidhni këtë situatë, eliminoni këtë rrezik, pra krijoni mundësitë qytetarëve shqiptar që të jenë të relaksuar, që ata të bëjnë zgjidhjen e tyre të lirë. Edhe pas caktohet edhe data.
Besoj që kjo është e logjikshme, është e moralshme, është në interes publik, mi të gjitha, është në interes publik. Shifeni vetëm një gjë fare thjesht kudo që mund ta shohësh, u bë vetëm 1 apo 2 ditë që është përndar lajmi, themi, i anulimit datës dhe ka vërtet një lloj relaksimi në shoqërinë shqiptare. Ka një relaksim në shoqërinë shqiptare. Këtë do duhet i pari që do duhet ta nuhaste, ti bën edhe shërbimin madje, do duhet të jetë i pari vendet e kryeministit. Ai është zakonisht elementët dytësore, trecore janë ato të cilët ngacmojnë, themi, qetësinë publike në vend. Ktu po ndodhen ndryshe. Presidenti i Republikës është ai që ka dhënë kontributin, opozita ka dhënë zgjidhjen e vet, qeveri tranzitore. Pa këtë kryeministër, dhe besoj kemi drejtën tonë logjike, ligjore dhe morale të mos e konsiderojmë atë si njeri që e ruan garën, rri jashtë garës, i vetmi i cili jo vetëm nuk shërben interesi publik, po përkundrazi shtyn urat e zjarrit ndaj konfliktit civil është ky. Do digjet vet, kaq e thjeshtë është. Referuar fjalëve të zonjës Koçiançi, po dhe të zotit Lajçak, kreu të OSBE-s, se kjo është një situatë që duhet zgjidhet nga institucionet shqiptare. Mund të shkojmë pas kësaj jave në një situatë ku kemi çdekretimin nga ana e presidentit datës 30 qershor, po ndërkohë ju ishit mosbesues për veprimet që mund ndërmarrë maxhoranca për shkarkimin e tij. Megjithatë, në mungesë gjykatës kushtetuese zoti Ali Bej, si do të veprojë? Atë, ta them, historinë pse kam këtë dyshimin. Procedura është e përcaktuar në rregulloren e kuadrit. Si do të veprohet mungesë gjykatës kushtetuese nëse kemi këto dy situata? E kuptova. Do duhet zgjidhur, do të bërë gjykata, do pritur gjykata kushtetuese. Do duhet pritur gjykata kushtetuese për ta zgjidhur. Së dyti, ka një rrugë tjetër. Deri kur të ngrihet gjykata kushtetuese është një ngjarje e sigurt, por nuk e dim kohën se kur do të mund të bëhet. Dhe eventualisht nëse gjykata kushtetuese do t'i thotë Ilir Metës, presidentit, që ke gabim, unë kam dyshimet e mia të forta, bazuar për aq sa që njoh të drejtën kushtetuese, që edhe sikur të kishim sot, të kishim gjykatën kushtetuese, ata do t'i thoshin po, është kompetencë e presidentit të Republikës të dekretoj apo të zhdekretoj një ditë zgjedhjesh, dhe kjo duke u bazuar në motivet të cilat ai ka renditur. Po kjo është tjetër çështje. Mënyra tjetër që është përzitur është që presidenti ka thënë. Gjeni gjuhën e mirëkuptimit. Dialog politik. Kushte mes aktorëve politik për të krijuar pikërisht ambientin e qetë publik mes shqiptarëve për të votuar. Çfarë ka këtu një gjë të pakapërcyeshme? Pse do duhet japi dorëheqjen Edi Rama, ose çdo të thotë, ki kryeministër nuk e dhën ka dorëheqjen, jo si tek e kërkesës opozitës. Po për shkak se u bë së paku nga 2017 në një seri episodesh ku provohet qartë, jo me deklarata të njëanshme tonat, por me deklaratat qarta zyrtare të prokurisë shtetit, që 10-0 banda e Avdylave nuk e bënte për ndokën tjetër, po e bënte për atë të madhin, Edi Ramën. Ka një maxhorancë, jo legjitime, ai s'duhet rri për këtë arsye, po themi që nuk duhet rri sepse nuk është i aftë, nuk ka dëshirë, nuk ka vullnet për të bërë një garë të qetë elektorale. A do garaj? A pretendon që është shumicë? A pretendon që është fitues? Nuk e ka përgjë opozitën në këtë rast. Bujro, gare barabartë, konkurencë, në kushte aq sa ne kemi kërkuar për një qeveri tranzitore, që minimalisht është jashtë konfliktit, do themi të interesit, e të fitoft përsëri. Po fitoj, le që është ushtrimi i mirë demokracie, por merr edhe një rilegjitimim të pushtetit vetë. Në botë ka kryeministra dhe kushdo, edhe këtu, ngjitur me ne, të cilët pa mbaruar mandatin e tyre e çojnë vendin, e çojnë vendin me dëshirë të tyre, e çojnë në zgjedhjet parakoshme pikërisht për këtë ushtrim të mirë demokracie, për të ushqyer të drejtën e publikut për të votuar dhe për të marrë rilegjitimimin publik. Ky ka treguar që nuk është legjitim dhe sot kur është i detyruar edhe nga publiku, edhe nga ndërkombëtarët, vazhdon të mbaj fort të kacaviret mbas karrikës vet.
Kjo është simptom autokracie. Zoti Alibej, për të fokusuar pak më shumë brenda Partisë Demokratike, dje kryesia ka marrë një vendim për krijimin e aleancës për mbrojtjen e demokracisë. Çfarë është kjo strukturë? Çfarë detyrash do të ketë? Do të jetë ajo një penguese, një procesi zgjedhor nëse deri atëherë nuk do të jetë arritur një marrëveshje? Ose zgjidhja e krizës? Pak rëndësi kanë teknikalitetet, një gjë është besojun që ka interes publik. Publiku këtë ka interes të di se çfarë kemi thënë ne kohë më parë dhe ai që ndrojmë ne si parti politike dhe si opozit në fakt qëndrimit publik tonin. Kemi thënë që do pamundsojmë kohë më parë, do të pamundsojmë zgjedhjet e 30 qershorit, ato që ishin të caktuara. Kemi thënë. Kemi thënë që do të qëndrojmë ballë për ballë, dhëm për dhëm, sy për sy me krimin. Po. Ajo çfarë është diskutuar në kryesi nuk është gjë tjetër, është një konfirmim i aksionit politik të Partisë Demokratike dhe të opozitës bashkuar. Në fundit edhe ajo çfarë ishte edhe akti i presidentit, nuk ishte gjë tjetër, ishte vetëm një finalizim i aksionit politik ton, i cili për fat të mirë, jo për fat të mirë në fakt, po për fatin mirë të tonin, gjeti edhe një kohezion dhe një shtridhje edhe në publikun shqiptar, i cili na bashkëngjit. Ajo çfarë besoj unë është gjetur në terminologji aleanca për mbrojtjen e demokracisë, po e quajmë në këtë rast, nuk është gjë tjetër veç se një nevojë uluritse e gjithë publikut shqiptar, jo vetëm e demokratëve, por edhe socialistëve. I përjashton ky vendim protestat e mëtejshme? Absolutisht jo që nuk i përjashton. Duket sikur po jep një kohë kryeministrit edhe ai dje anulloi një pjesë të fushatës në Kamz. Si lexohen, si të lexojmë këto? Frika besoj që është mjeti vetëm që funksionon me këtë njeri. Me kjo ka qenë dhe arsyeja, domethënë, e djeshme e anullimit. Ne nuk është se po luajmë me momentin se kur. Ju keni vënë re, domethënë, muajin e fundit keni bërë pothuajse çdo javë. Sigurisht ka një vendim tashmë të Presidentit të Republikës, dhe s'mund të bëjmë sikur nuk ka ndodhur. Një vendim, një dekret i Presidentit të Republikës, i cili datën 30 e ka anuluar. Dhe sigurisht është e pritshme për një mendje të ftohtë brenda, po mbi gjithë jashtë vendit, për të kuptuar që ka tashmë një realitet të ri politik dhe juridik, që zgjedhjet nuk janë. Sigurisht, me thënë të drejtën, jam nga ata që nuk pres që Rama të reflektoj. E tregoi dje me komfortsinë e vet, duke urdhëruar dhe kamikazët e vet në KQZ. Unë besoj që ai do të vazhdojë përsëri me këtë komfortsi. Ne jemi këtu. Një gjë është e sigurt. Pavarësisht trajektores protestave tona kur dhe si do të bëjnë, e kemi treguar tashmë që bëjmë protesta madhështore, një gjë është e sigurt. Në çdo rast, të 30 qershor nuk do të ketë zgjedhje voniste. Do të ketë një ditë tjetër, ku qytetarët shqiptarë, siç e ka thënë zonja Koçiançi, do të votojnë të lirë, të qetë, e të ndershëm për të zgjedhur. Zoti Alibej, unë ju falenderoj për këtë bisedë. Faleminderit për mundësinë. Ndërkohë, nderuar shikues, ecim më teme të tjera zhvillime pak më parë në emisionin Dita Jon këtu në A2 CNN. Në kryetarja e kuvendit Vasilika Hysi deklaroi se presidenti dha argumenta politike dhe jo kushtetues, veprim që sipas saj krijon një precedent shumë të rrezikshëm. Në historinë e zgjedhjeve në Shqipëri ka pasur raste të shtyrjes së zgjedhjeve, por nuk kanë ardhur nga presidenti i Republikës, por kanë qenë rezultati një marrëveshje midis forcave politike e para. Dhe e dyta, periudha e zhvillimit të zgjedhjeve, data e re, është brenda periudhës së përcaktuar nga kushtetuta. Në rastin konkret, shtyrja e zgjedhjeve pa fat është bërë nga presidenti i Republikës pa u kërkuar nga partitë politike, pra nuk ka një nga subjektet zgjedhore një marrëveshje. Dhe e dyta ka përcyer çdo afat kushtetues, duke krijuar një precedent. Nëse lexojmë të gjithë argumentat e cila nuk ka argumenta kushtetues, janë argumenta politik dhe nuk ka asnjë bazë ligjore. E dyta, duke cënuar kushtetutën, krijohet një precedent i rrezikshëm që sa herë që një forcë politike nuk dëshiron, nuk pëlqen mazhorancën ose partinë që është në pushtet ose që qeverisë, të përdor këtë lloj mekanizmi që është përdor këtë radhë dhe në Shqipëri të humbasi rolin
zgjedhjet. Ne jemi në një sistem demokratik ku është një drejt kushtetuese, e drejta e njerëzve për të votuar dhe e drejta për të zgjedhur. Mos harrojmë që nëpërmjet këtij çdekretimi, në fakt çdekretimi nuk njihet në konceptin e kushtetutës dhe kjo është një shkelje, është një precedent shumë i rrezikshëm, i mohohet e drejta shtetasve për të votuar dhe për të zgjedhur. Mirë, shkojmë në një zhvillim të ri. Konferenca e kryetarëve u mblodh në mëngjes për të shqyrtuar dokumentin e firmosur nga deputet socialist për shkarkimin e presidentit Ilir Meta. Elona Gjylmi ndodhet pranë kuvendit me cilën do të zhvillojmë një bisedë. Elona, mirëmëngjes, përshëndes. Çfarë të rejash mund të marrim, çfarë të rejash mund të na sjellësh? Po, presim Arlin të kemi një prononcim nga kryetarët e grupeve parlamentare dhe kryetarët e komisioneve, ndoshta dhe nga ministre e shtetit Spiro Pali, mbi atë që u vendos në konferencën e kryetarëve, do të shqyrtohet kërkesa e socialistëve për mocion me debat për çështjen e dekretit të presidentit të Republikës për anullimin e datës së zgjedhjeve dhe më pas do të përcaktohet në fund të këtij mocioni, siç është njoftuar dhe dje nga socialistët, do të votohet dhe një rezolutë ku do të kërkohet shkarkimi i presidentit. Të gjithë këto procedura do të vendosen gjatë mbledhjes që po zhvillohet aktualisht, siç e thash, do të kemi dhe një prononcim, siç ndodh gjithmonë në fund të konferencës së kryetarëve, për të marrë vesh se cilat do të jenë hapat e mëtejshme të maxhorancës në nisjen e procedurës së shkarkimit të presidentit të Republikës. Elona, por ndërkohë mund të sjellim në vëmendje edhe një rrugën ligjore që duhet ndiqet për procedurat e shkarkimit të presidentit të Republikës? Janë disa hapa që duhet të ndiqen Arlin, gjatë të cilave, sipas rregullores kuvendit dhe kushtetutës, kreu i shtetit duhet jetë i pranishëm, nis me mbledhjen e komisionit të ligjeve, më pas do të jetë ky institucion që vendos nëse do të ngrihet një komision hetimor apo jo. Çështja kalon në parlament dhe votohet dhe në fund në gjykatë kushtetuese, ku 3 prej anëtarëve të saj, sipas ndryshimeve me reformën e re në drejtësi, 3 prej anëtarëve të kësaj gjykate zgjidhen pikërisht nga presidenti i Republikës. E gjithë koha që ndiqet në parlament deri në ngritjen e komisionit hetimor shkon diku tek rreth 3 javë. Pra të kalohet data e zgjedhjeve 30 qershor, siç thonë socialistët, që janë të vendosur të zhvillojnë pikërisht procesin zgjedhor në këtë datë. Por se si janë detajet që ndiqen nga parlamenti për shkarkimin e një presidenti, kolegu Indrit Maraku përgatiti kronikën që ju ftoj ta ndiqni. Shkarkimi i presidentit në parlament nuk është një akt i shpejtë që mund të kryhet sa hapë mbyll syt. Rregullora e kuvendit në nenin 112 të saj detajon një procedurë të gjatë që duhet ndjekur hap pas hapi. Gjithçka nis me paraqitjen e kërkesës me shkrim të 1/4 së deputetëve, drejtuar kryetarit të kuvendit bashkë me motivimin e shkeljeve të pretenduara të presidentit. Me të marrë propozimin, kryeparlamentari njofton kuvendin dhe vetë presidentin. Kërkesa e paraqitet Komisionit të Ligjeve që brenda 15 ditëve duhet i paraqesë kuvendit raportin bashkë me mendimin nëse duhet ngritur një komision hetimor apo jo. Brenda 7 ditësh kuvendi duhet të zhvillojë seancë me debat mbi këtë raport. Nëse ai pranohet, brenda 2 ditësh duhet të ngrihet një komision hetimor në lidhje me çështjet për të cilat akuzohet presidenti. E gjithë kjo procedurë deri këtu mund të marrë deri në 3 javë kohë, në përfundim të hetimit për të cilin rregulloria nuk parashikon një afat maksimal kohë zgjatje. Komisioni hetimor duhet i paraqesë kuvendit në mënyrë të arsyetuar nëse ekzistojnë shkaqet për shkarkimin e presidentit të Republikës. Më pas, kuvendi shqyrton raportin e komisionit hetimor në një seancë të veçantë brenda 20 ditëve nga paraqitja e tij. Presidenti ka të drejtën të dëgjohet gjatë të gjitha këtyre hapave edhe në seancë plenare. Për shkarkimin e presidentit të Republikës, kuvendi vendos me jo më pak se 2/3 e të gjithë anëtarëve të tij, pra 94 vota dhe me votim të fshehtë. Vendimi i kuvendit për shkarkimin e presidentit i dërgohet më pas gjykatës kushtetuese, e cila ka dhe fjalën e fundit. Elona Gjylmi, unë falenderoj për këtë komunikim të drejtë për drejtë. Pa votat e opozitës në parlament, maxhoranca e ka të pamundur të shkarkojë presidentin. Cili është qëndrimi që do të mbajnë deputetët e ardhur nga listat e Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim? 2 përfaqësues të këtyre grupimeve pohuan se kanë disa kushte para se të ndihmojnë shumicën në shkarkimin e Ilir Metës. 94 votat e domosdoshme për shkarkimin e presidentit duhet plotësohen dhe me ato të opozitës parlamentare. E vetëdijshme për rëndësinë e saj në këto momente, kjo e fundit nëpërmjet deklaratave mediatike i përcollit kryeministrit, kushtet që duhet përmbush në këmbim të votës.
Të gjitha kërkesat që mund të i drejtohen të dy grupeve parlamentare në emër të kësaj magjorance do të kenë si kushtëzim të panegociueshëm nga këto grupe parlamentare prishjen e nyjes gordiane të sistemit zgjedhor, të cilën e ka çuar vendin në këtë lloj llapie politike. Nuk kam lexuar asnjë rresh dhe asnjë nen Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, ta asaj kushtetutë që u ndrua me telefon në 21 prill të 2008-s, fjalën ç'dekretim. Dekretim po. Voto në këmbim të sistemit zgjedhor duket se do ta jap dhe grupi i pavarurve, i dal nga listat e partisë që dikur drejtonte Ilir Meta, LSI-s. Vota ime mbetet e kushtëzuar me ndryshimin e sistemit zgjedhor dhe korrigjimin e masakrës elektorale të vitit 2008. Deri në 2017, Gjoni ishte këshilltari i Ilir Metës si kryetari i Kuvendit, institucioni që tashmë po përgatitet ta shkarkojë. Pas këtij vendimit të presidentit që shfuqizoi dekretin për zgjedhjet e 30 qershorit, ambasadorët e huaj në vendin tonë u vunë menjëherë në lëvizje. Kryediplomatët e Bashkimit Evropian dhe e ngarkuara me punë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës zhvilluan një takim në kryeministri me kreun e qeverisë Edi Rama, burime konfidenciale nga takimi thanë për A2 CNN se prej tyre është kërkuar që të vijohet me zgjedhjet e 30 qershorit, të vijohet me procesin zgjedhor, çdo shkelje e kushtetutës duhet hetuar, mësohet të jenë shprehur ndërkombëtarët, ndërsa para takimit me kryeministrin Rama, ambasadorët e vendeve të Bashkimit Evropian ishin në një takim me ambasadorin Soreka në zyrat e delegacionit evropian. Ndërkohë, ambasadori i OSBE-s në Tiranë Bernd Borchardt shmangu komentet mbi vendimin e presidentit për të anulluar zgjedhjet e 30 qershorit, duke e cilësuar si çështje të brendshme të Shqipërisë. Caktimi i datës së zgjedhjeve është çështje e brendshme e Shqipërisë. Tashmë është bërë objekt debatesh të brendshme. Jam i bindur se institucionet shqiptare do të marrin vendim të zgjuar se kush ka argumenta më të mira ligjore nga palët. Si shihni procedurën e shkarkimit presidentit të nisur nga maggioranca të njëjtën ardhshme? Kjo i takon institucioneve shqiptare të vendosin. Kjo është punë e Kuvendit, Kushtetutës dhe gjykatës kushtetuese. Do të ketë zgjidhje në 30 qershor? Zgjedhje? Institucionet shqiptare duhet të marrin vendim për këtë çështje. Dhe pas këtyre zhvillimeve, një tjetër reagim erdhi nga presidenti i Republikës pas anullimit të datës së zgjedhjeve në mëngjes. Kushtetuta do të mbrohet deri në fund me qetësi dhe shqiptari, u shpreh Meta. Presidenti sqaron se kjo është përgjigjja që u dha një grupi studentësh të trevave shqiptare lidhur me shqetësimin e tyre për situatën në vendin tonë. Këto deklarata Meta i bëri gjatë takimit që u zhvillua në 141 vjetorin e lidhjes shqiptare të Prizrenit dhe në prag të kremtimeve të 20 vjetorit të çlirimit të Kosovës. Shtëpia e Bardhë bën thirrje për njohje reciproke mes Kosovës dhe Serbisë në një deklaratë me rastin e 20 vjetorit të përfundimit të operacionit të NATO-s në Kosovë. Washingtoni kërkon palëve të lënë mënjanë retorikën provokuese dhe të punojnë për një marrëveshje gjithëpërfshirëse. Shtëpia e Bardhë bën thirrje Kosovës dhe Serbisë të lënë mënjanë retorikën ekstremiste dhe të punojnë për një marrëveshje që përqendrohet në njohjen reciproke mes tyre. Deklarata erdhi nga zëdhënësi Jude Deere me rastin e 20 vjetorit të përfundimit të operacionit të NATO-s që i dha fund spastrimit etnik në Kosovë. Prishtina dhe Beogradi duhet të dyfishojnë përpjekjet për të punuar drejt një marrëveshje gjithëpërfshirëse, të përqendruar në njohjen reciproke dhe të heqin menjëherë pengesat ndaj përparimit. E vetmja rrugë për një të ardhme më të mirë është një dialog midis fqinjësh që të synojë normalizimin e marrëdhënieve dhe të japë rrugën Serbisë dhe Kosovës të kenë vendin e tyre të lishëm brenda komunitetit euroatlantik. Zëdhënësi i Shtëpisë së Bardhë shtoi se Shtetet e Bashkuara janë të gatshme të ndihmojnë gjatë këtij procesi, por se i takon Kosovës dhe Serbisë të ndërmarrin hapat e ardhshëm. Washingtoni kërkon që të dyja vendet të veprojnë tani e të mos u alen punën brezave të ardhshëm. Papa Francesku sulmon udhëhecit evropian për politikat kundër emigrantëve. Sipas papës, po i hapen dyert armëve dhe jo atyre që kërkojnë shpresë. Papa Francesku lëshon akuza të forta ndaj shteteve evropiane, duke folur në një event për kishat orientale. Ati i shenjtë vendos theksin tek hapja e dyerve për njerëzit në nevojë dhe thot se zemërimi i Zotit do të bjerë mbi ata që flasin për paqe, por nga ana tjetër shesin armë. Thrasin personat e grumbulluar në anije në kërkim të shpresës pa e ditur se cilat porte mund t'i presin në Evropë, që i hap portet për ngarkesa me armatime të kushtueshme dhe të sofistikuara
të afta për të prodhuar shkatërime që nuk kursejnë as fëmijët. Kreu i Vatikanit tha mëtej se dëshiron që vitin tjetër të bëjë një udhëtim për në Irak, ndërsa foli edhe për Sirin. Ata që nuk kanë ushqim, kura mjekësore, shkolla, jetimët dhe të plagosurit dhe vejushat duhet të ngrenë zërin. Nëse janë të pandjeshme zemrat e njerëzve, nuk është ajo e Zotit e cila është e plagosur nga urrejtja dhe dhuna që mund të përhapet mes krijesave të tij. Ndër të tjera, Papa Francesku bën thirrje për të shmangur krizat e mëdha humanitare në lindjen e mesme dhe kërkon që të bëhet çdo gjë për shuarjen e konflikteve. Flasim për sportin tani, sukses historik për përfaqësuesen e Kosovës, e cila mundi me përmbysje 3-2 Bullgarinë në transfert, ndeshje kjo e vlefshme për eliminatoret e Euro 2020. Ylli Werder Bremen, Milot Rashica është bllokoi sfidën në minutën e 14 për t'i lënë vend Vedat Muriqit, që barazoi shifrat në 2-2 pasi bullgarët përmbysën përkohësisht rezultatin. Por ishte Elbasan Rashani, futbollisti i futur në pjesën e dytë heroi kombëtares Dardane, që realizoi golin e fitores në minutën e 93 të takimit. Me këtë triumf, Kosova shkon në 5 pikë në grupin A, një më pak se Çekia e vendit të dytë dhe rrit ndjeshëm shanset për të kualifikuar. Skuadra e trajnerit Çalendes nuk njeh humbje që prej 14 takimesh me radhë, ndërsa për herë të parë në histori arrin të mund përfaqësuesen e Bullgarisë. Ndërkohë, përfaqësuesja shqiptare e futbollit zbret sot në Elbasan Arena për sfidën ndaj Moldavisë. Kombëtarja e trajnerit Edi Rea ka mbyllur përgatitjet e fundit dhe është gati të sfidojë kombëtaren moldave atje ku objektiv janë vetëm 3 pikët. Tekniku italian do të ketë një opsion më shumë në mbrojtje me rikthimin e mbrojtësit Mërgim Mavraj, i cili kalon pas pezullimin e kartonave. Moldavia nuk do të ketë në dispozicion për këtë takim lojtarin më të rëndësishëm dhe njëkohësisht kapitenin e skuadrës me sfushorin Artur Jonita, i cili u ndëshkua me karton të kuq në takimin ndaj Andorrës. Shqipëria ndërkohë pritet të rreshtohet mbrëmjen e sotme me të njëjtin modul loje sikurse me Islandën. Shqipëria funksionon me skemën 3-5-2. Kështu është shprehur në konferencën përpara Moldavisë trajneri Edi Rea, që beson te kualitetet e kuqezimve për mënyrën e tij të lojës. Tekniku italian kërkon fitoren sot për të rritur moralin e skuadrës, ndërsa kapiteni Hysaj u shpreh se skuadra po e nis punën nga zero, ndaj duhet bërë durim. Sadiku e Uzuni janë gati dhe presin shansin e tyre. Do vlerësojmë gjendjen e çdo lojtari. Sadiku është një lojtar që ka një marrëdhënie të mirë me golin. Mbrojtësit kanë bërë mirë. Do ketë 3-4 ndryshime, duke zëvendësuar lojtarët që kanë shpenzuar më shumë. Do prekim pak mbrojtjen, do shohim se cilët nuk janë në gjendje optimale në mesfush dhe në sulm. Skema 3-5-2 funksionon. Shqipëria i ka cilësitë për të luajtur kështu, por duhet të furnizojmë më tepër sulmuesit. Nëse i fitojmë të gjitha ndeshjet, kemi shans që të bëjmë diçka të mirë në këtë grup. Eliminatoret janë ende të gjitha për të luajtur dhe ne do të provojmë deri në fund. Nuk ka çështje për kapitenin. Mavraj mban shiritin nëse është në fush, në të kundërt kapiten është Hysaj. Kjo është diçka e vendosur. Këtë herë kapiten do të jetë Hysaj. Kemi nevojë të bëjmë një paraqitje të mirë dhe të fitojmë. Nëse ndodh kjo, do ishte super në aspektin moral. Fitoria na ndihmon shumë për të vazhduar në rrugën e duhur. Duhet kohë për të vurë, si thojmë, çdo ditë më shumë nga një shkallë, sepse do të fillojmë edhe herë nga zero, që ta krijojmë këtë skuadër si ishte dikur, që jemi një grup më kompakt, jemi një skuadër me identitet, se këtë identitet që po na jep trajneri. Thjesht duhet kemi kohën e duhur që të punojmë dhe me kohën do shohim zhvillimin tonë. Çdo kush besoj ka qejf si kapitan dhe kjo është një ëndër që për mua po realizohet. Ne jemi një skuadër që luajmë për kombin tonë dhe për tifozat tonë, sepse gjithmonë na kanë Shqipëria me gjithë tifozat afër që na kanë dhënë shumë zemër, sepse ne jemi një kombëtar që sa më shumë tifozë kena rreth stadiumit, aq më shumë zemër na japin dhe neve që të shkojmë përpara për të luajtur. Mirë, do të mësojmë tani se si do t'jetë moti në vijim. Në studio me ne është bashkuar Tanja Porja. Tanja, fjala për ty. Përshëndetje Arlind, përshëndetje shikues të A2 jeni. Në fakt edhe dita e sotme, ose më saktë kemi mbërritur në ato ditët ku moti nuk është se ka shumë ndryshim nga një ditë në tjetrën. Ajo çfarë vlen të theksoj për ditën e sotme është se në zonat lindore të Shqipërisë ka patur qinoret e paradites, por do të vijojë, ka patur qinoret e para të mëngjesit në fakt dhe do të vijojë gjatë gjithë ditës të ketë vrenësia të dukshme,
por reshjet priten të izoluara vetëm nga ora 4 me orën 6 pasdite, kjo kryesisht në ekstrem verior, më pak në lindje dhe në juglindje. Ndërsa, theksojmë që Bregdeti mbetet në ndominimin e motit kthjellë gjatë ditës së sotme, por edhe ditët në vijim. Me një parashikim afatmesëm, deri nga dita e shtunë, moti do ka pak a shumë të njëjtat kushte, para kryesisht kthjellime dhe në pjesën e dytë të çdo dite kemi fuqizim të veranciera dhe rreshje të izoluara, pra rreshje të shkurtra shiu në zonat malore. Kjo për shkak të avullimit të menjëhershëm të ajrit prej temperaturave të larta, ndërkohë temperaturat sot kanë patur një rënje të lehtë në orët e mëngjesit, rënja do të vijojë sërish e lehtë në orët e mesditës krahasuar me ditën e hënë. Më ndjeshme rënja është pikërisht në zonat malore ku kemi veranciera më të dukshme gjatë gjithë ditës së sotme, ndërsa dita e nesme nuk është se sjell shumë ndryshime, dita e njëjtë dhe e premte sjellin temperatura akoma më të larta, të paktën 3 gradë më të larta se sa dita e sotme. Ky është parashikimi i ditës së sotme, por edhe një shikim deri të premten. Falenderoj Tanja Porjam për këto informacione, ne ndërkohë shohim edhe një herë bashkë titujt kryesor të edicionit. Presidenti Ilir Meta afirmosi publikisht anullimin e 30 qershorit si datë për zhvillimin e zgjedhjeve vendore. Kreu i shtetit nuk dha një datë të re, duke u dhënë kohë palëve për bisedime. Partia Socialiste nisi procedurat për shkarkimin e presidentit Republikës pas firmave në kuvend. Mblidhet konferenca e kryetarëve, po luajnë blofin, tha nga ana tjetër Lulzim Basha, nuk ka as shkarkim presidentit dhe as zgjedhje më 30 qershor sipas liderit të opozitës. Partia Demokratike mbledh sot Këshillin Kombëtar. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendos të vijojë me përgatitjen e procesit zgjedhor pavarësisht anullimit të datës së zgjedhjeve nga presidenti Meta. Kryetari Klement Zguri tha se dekreti i presidentit duhet respektuar, por antarët e KQZ-s e cilësuan si të pavlefshëm. Shtëpia e Bardhë bën thirrje për njohje reciproke mes Kosovës dhe Serbisë në një deklaratë me rastin e 20 vjetorit të operacionit të NATO-s në Kosovë. Washingtoni u kërkon palëve të lënë më njanë retorikën provokuese dhe të punojnë për një marrëveshje gjithëpërfshirëse. Kombëtarja shqiptare është gati për sfidën e radhës në eliminatorët e Euro 2020-s, ku do të përballet me Moldavin. Trajneri Edi Rea thotë se nëse i fitojmë të gjitha ndeshjet, kemi shans të bëjmë diçka të mirë në grup. Rezultat historik për Kosovën që mundi 3-2 me përmbysje Bullgarinë e eliminatorët e Evropianit. Përfaqësuesja Dardane rrit ndjeshëm shanset për kualifikim në grupin A, ndërkohë që nuk njeh humbje prej 14 takimesh radhazi. Me këto informacione kemi mbritur në fund. Ju mund të klikoni faqen tonë të internetit a2cnn.com ose mund shkarkoni aplikacionin tonë në App Store dhe Play Store për informacione dhe zhvillimet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Bashkë mirupafshim. Unë jam Arlin Disa, ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.